Duke zbritur për herë të parë në foltore që kur u zgjodh kryetari i kuvendit Ilir Meta duke pasuar Edi Ramën në debatet parlamentare duke përdorur moralin, ka përcjell mesazhe që synojnë të hedhin ujë zjarrit të ndezur në kuvend, por palën më njan, batutat thersej që në shënjestër kishin ish partnerët në qeverisjen e shkuar. Duhet të jemi më të përgjegjshëm dhe më realist. Është e vërtet se qeveria e re u detyrua të merrte para borxh. Para pak muajsh në këtë kuvend. Sepse arka e shtetit u gjet bosh për shkak të shpenzimeve frenetike elektorale. Vetëm për tritolin e Milotit nuk kemi dëgjuar asnjë shqetësim. Madje në një status në Facebook u tha se edhe për këtë e kishte fajin qeveria Rama. E në frymën e konsensualitetit, Meta ka përsëritur nevojën për një reformë të shpejtë territoriale. Ka qenë një synim edhe i demokratëve të kaluarën dhe donin ta bënin, po nuk i kishin votat. Është një synim edhe i kësaj majorante sot, që kërkon që ta bëjë dhe që i ka votat. Por që pret dhe lutet për bashkëpunimin dhe konsensin tuaj prej dy javësh, duke krijuar të gjitha ato hapësira që opozita nuk i ka patur në të kaluarën. Është koha për të reflektuar dhe për të bashkëpunuar. Në fund një këshill që synonte anën e djathtë të kuvendit. Dua t'ju them se nga provoja ime kam mësuar se nervozizmi është këshilltari më i gabuar në politikë. Prandaj, merreni me qetësi.